Ti e din për shembull që për me pa dikon, a është gjallë a jo, sidomos në front. Është atje prek pulsin ose në dorë ose a din. Po nuk kom ni që përdoret guri, m'ja hi guri mi kështu au gjallë. Pe di ku po do me dalë. Qysh, kush e testoj kështu, se këgja interesant mi testu, ta hi me guri mi kështu ai gjallë. Këtu momentet që shrovake shumicën e këtyre momenteve i kom me besimin. U kon, bile kon kjo beteja ku jum plagos, po në fillim, mëngjes. Para se me ndodhë. Para se me ndodhë. Ai, ku na gjujtën, e kom pas gjithmonë mërzi me gju kështu. Paushall. Paushall. Po, me gju pluma paushall. Po, gjithmonë ju mënu me këshyr pozicionin prej kujt po na gjujnë. Edhe ish një territori hapën aty, nuk musha me ditë me njerë prej kujt po më gjujnë. Ishëm dy istikame, njani ish majtës ku ishin këta tretë. Që ky shok jem Besim Kelmendi, Hyzri Saliu dhe dikush tjetër që thash më herët ja ku marru emrin. Unë isha vetëm këtë istikamin tjetër. Këta gjujshin, po unë shfrytëzojsha momentin kër këta gjujshin me këqyr prej kuj po na vinë. Ato para rovit i shkon një therë e vogël, edhe mënojsha, diqysh mos me qitë këtë kryt jashtë, se po më ka plumi, po U mënojsha më shtremu diqysh, shteta me gjoks u shteta për dheu, veç me qitë një sy diqysh jashtë, thash veç koftë dikur tepër shejtari madh që më qëllon, se probleme kam më më qëllu. Edhe veç me një sy mënojsha me pa veç prej kajt po na vjen zjarr që di ku me qitë. I përqendrum atje. Unë komplet i përqendrum, po edhe a ki po tash kër hupat frikën kër ato sekundat e parë, kër nuk gjunë kërkush në ty, diqysh edhe u shlirova, tash u mënojsha me analizu, me skenu komplet terrenin prej kajt jenë ka gjujnë, Besimi u më thërke. Një, dy, tri herë. Se ti qa që koncentrum pa lëviz. Unë pa lëviz, ky më kish pa mu, pshtet ashtu për dheu, unë as frymë s'merrsha. E pas ka kop. Ky veç i kish ku menja tina, e pas ka kop plumi. Therr një herë, unë e heq. Nuk dojsha me hup koncentrimin. Therr dy herë, unë e heq. Thirrën herën e tretë, unë prap nuk i përgjigj, as nuk lëvizi. Qaq i koncentrum, o as frymë nuk merrsha, tu munu me skenu territorin ku janë. O, veç kër më ka një guri në kry. O, në atë moment nuk dita çka u bo. E ka pa kryt ushtrina pa kryt. Në ato moment, ata tu na gju, kejt dheu na shkojke për mi, të paktën ata tret atje, ju shkojke dheu mi kry gati tu i gju pozicionet tyne, t'ja ka nisë edhe ai me kesh, kesh, ai kesh. Tha, çka ki bre? Tha, jo veç deshta me dita je gjallë. Me guri. Me guri. Se në të mos i përgjigj, ai. Po se s'ka mujtë marrë të te, apo? Për shkak të pozicionit, s'ka mujtë. Ka mujtë, ndoshta po e rrezikoj ke vetën, ai e rrezikoj vetën marrë deri tonë, edhe kështu që ma kalloj ka ardhë t'ja futi guri. Edhe kjo ka një moment ku e kum pa tu kesha, ai nuk u nalke tu kesha, Në ato, në atë, në ato luftimi, në atë seklet, ai nuk u nalke tu kesh, se ma qëlloj keq. Tha, s'deshta bash kry, tha, nuk deshta bash.